I kam marrë disa minuta nga koha e stërvitjes, megjithatë unë jam shumë e lumtur që në një vizitë tek kësaj here në këtë të mërkur kam legjendën e futbollit shqiptar Skender Gega. Skender, faleminderit shumë, të kërkoj ndjes. E di që ta kam bërë lëmsh gjithë ditën sot. Më fal. Faleminderit për edhe mirë se keni ardhur, po do bëj pamundën që edhe ju të keni plotësoni ato që faleminderit shumë. Po ecën shumë mirë, duket që Partizani gjithmonë kryeson. Pyetja ime është në fakt pse ke zgjedhur Partizanin, Skender? Pyetja shumë. Pse jo Tiranën për shemb? Po sepse unë rritë Partizani. Unë kam filluar karrierën te Partizani që 18 vjeç, e kam lënë te Partizani. Përveç se pasionit për sportin, hyn edhe ana shpirtërore, besoj se jam në vendin e duhur, në kohën e duhur. Kështu që megjithatë edhe Tirana ka vlerat e veta çdo ekip tjetër, një profesionist. Po, erë momenti të Partizanit për të kthyer dhe jam me fat ose privilegj që po kontriboj. Ndërkohë që jeta jote është midis Tiranës edhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, aty keni familje. Mund të flasim pak për këtë, si e ndan këtë kohën tënde ose jetën tënde profesionale, familjare? Po tjetër është. Duke një profesionin, u bë shumë vite që u merr me futboll dhe me treningun. Jeta në Amerikë ka bëj që televizion, po për fat mirë familja ose fëmijët që janë ndoshta arsyeja që jemi larguar nga vendi jon, janë tritur, janë sistemuar, janë martuar, kanë familje të tyre. Kështu që unë jemi me bashkëshort, jemi të lirë të gjumojmë pasionet. Si është një ditë jote, ja, midis futbollit dhe jetës tonë përditshme? E kam ndoshta gjithë javën të njëjtë. Qoftë mëngjes, pak më vonë, mundohem shpenzoj kohë para stërvitjes në një kafe, në një takim punë ose me kolegë. Edhe mazit është e mbushur me stërvite, kështu që nuk ka asgjë speciale. Ka qenë një moment që ke dashur që të heqësh dorë? Që mendon se... Nga java një javë një ufe që vetëm pasyre, ka bërë mirë, ka bërë keqë, për futbolli është janë si është në parashikuara, nuk di se kur mund të shkojnë gjera dhe në fund mirë, po tashin këto moment besoj se kam duru dhe kam fitu, kështu që shpresoj shkojmë deri në fund. Do jemi lumtur për këtë punë. Do t'ja trashëgosh këtë pasion fëmijëve, nipit? Po ndoshta nipit, se fëmijët mi janë tash i kanë marrë rrugë tjetër, kanë marrë shkollë dhe kanë biznes të tyre. Ndoshta një brez tjetër, natyrisht vjen, po. Asnjëherë nuk do të shtyj as brezat, as nipat në diçka që ti e ke bë. Krejt natyrshëm pa shtyj kush. Megjithatë, çdo njeri që të merret me sport, dhe nëse ata merren me sport, aq më tepër futboll, do isha i kënaqur. Sot niseni për Gjirokastër, keni një ndeshje atje, si është apo? Kemi ndeshjen e kupës, ndeshjen e kthimit. Ëh. Është një sfidë e vështirë sepse kemi humbur një ndeshje këtu. A do shkojmë të korrigjohemi, të bëjmë më të mirën që të kthehemi fitore, po është kulmi i kampionatit edhe kupa në mes kemi të veshësit tona. Shef, dikë si një skuadër goxha rivale për Partizanin, apo mendon se jeni goxha të përgatitur? Shikon, ke një emër konkret apo nuk? Po tjetër, javën që kaloi luajtën me Kuksin Barazum në Shkodër, ishte rival direkt, po është në një ndeshje tjetër, besoj se do të luftuar deri në fund dhe nuk kemi gjasë gjatë sigurt, megjithatë nuk pikësh larg rivalës, që është Kuksi, ne pak qetësi. Po zot gabojm rrugës. Mua edhe në emision, pavarësisht se e deklaroj disa herë, unë jam në Tiranë, le të themi që unë jam një amatore, jam shumë amatore në futboll. Shumë mirë që jemi në Tiranë. Më shkruajnë gjatë gjithë kohës dhe ka shumë tifozat të Partizanit. Ke një mesazh për to që nuk ju braktisin asnjëherë, që ju ndjekin në çdo qytet? Unë kam mesazh për gjithë palët. Partizani i Tiranës kanë qenë gjithmonë rival, pasnjëherë armiq. Unë personalisht nga jeta ime, nga karriera ime, kam pas pjesën më të madhe shokëve nga Tirana, kam pas. Kemi luajt lojë fair play që i thonë. Mas nesër kemi qenë shokë dhe miq. Kemi luajtur me ekipin kombëtar, kemi përfaqësuar Shqipërinë bashkë. Dy palët kanë krijuar një traditë, ndoshta një herë të provojnë me atë fanatizmin e tyre, po në fund japin bukurisë sepse është një vend pak i lodhur me probleme, kështu që këto ndeshje të derbit ndoshta e zbukurojnë edhe jetën edhe japin adrenalinë qytetit. Po, se duket sikur në fakt nga tifozëria e Partizanit me atë të Tiranës është më e flakta dhe sa herë që kanë ndeshje të këtyre dy skuadrave do bëhet një mishmash, një zhurmë dhe një rrëmë. Pse ndodh vetëm me Tiranën dhe jo me ekipet e tjera? Po, historia është
është ajo që e ka ndërtuar. Është që në fillimet e tyre Partizanit është luftë sportive, kanë hyrë tifozët edhe spodasit mes. Ka qenë jetë në momente që luftë futboll dikur Partizanit Tirana ndoshta u fliste edhe një javë edhe ditë të tëra mas neshës. Thjesht sporti është ajo që bashkon po edhe krijon diskutime. Rëndësishme është që asnjëherë mes Tiranës e Partizanit nuk ka pas mas neshës gjatë tjetër përveç se fjalë dhe presione sportive, po rëndësishme është që të edukohemi mi far kulturi që mos bëhemi armiq, po të mbështesim për 90 minuta dhe aty të mbarojmë. Ke menduar ndonjëherë për të lëvizur në ndonjë skuadër tjetër? Jo, unë jam të Partizani. Po mirë, ka ardhur ndonjë propozim? Jo, s'ka si dje propozim, njerëzit ekipet e dinë që e respekt. Jeshi përjetshëm. Jo, në asnjë mënyrë, do kisha qejf pra as kohë sa të ta bëj mirë punën. Mos e çdo gjë tjetër është varet nga është jeta. Kam jetuar jashtë, kam punuar edhe në Kuwait. Thjesht jemi njerëz që shkojmë aty ku kërkohet. Po sot për sot në Partizani jam i kënaqur. Si e shikon atë skuadër për momentin? Me gatimet edhe gjërat e veta. Unë i shikoj si pjesë familjes. Unë më tepër shpenzoj kohë me lojtarët sesa me familjen time, sepse është larg. Kështu që përkupimi është 24 orë për të. Besoj se është një grup me sportistë e jashtëzakonisht mirë. Jam profesionista. Jeta tyre edhe uroj që të bëhet më e mirë nëpërmjet sportit. Dhe kjo është edhe mesazhi dhe që unë roli që unë duhet luaj tek ekipi, po nuk jemi perfekt, kemi edhe ne problemet tona, gabimet tona, edhe klubet të mëdha nuk ose shfaqin që gjithmonë 100%, po ndeta që kemi bërë mirë edhe jemi të kënaqur. Megjithatë, akoma si gjithë s'ka marrë. Tani kjo është për të ngacmuar ty, si të më bësh mund të ndroj mendjen të kaloj nga Tirana te Partizani? Po publikisht edhe mund të rrish aty. Publikisht mos e ndro sepse do kesh presione nga tifozët, po ngjyrë kuqe, ngjyrë mi është. Do të ndroj për ngjyrë domethënë. Po erdhi, nuk besoj se do të bëj keq. Shikoj, provoj një herë, hajde me derbin me Tiranën dhe për zgjidh. Zgjidh ato ngjyrë. Do ta shoh. Kemi një ndeshje të radhës apo? Patjetër. Është shumë shpejt. Është shpejt? Po, patjetër. Në disa javë do luaj me Tiranën në ndeshje fundit me derbin. Ktu në kryeqytet, besoj. Në kryeqytet luaj gjithmonë. Gjithmonë s'ka këtë luaj tjetër. Skender, unë të ngacmova, biseda me ty është gjithmonë në fakt shumë e këndshme, sepse ti je shumë popullor, kështu që unë të uroj shumë suksese. Shumë faleminderit. Je në fakt një shembull shumë i mirë, edhe gjysh, po nuk mund të dallojmë dot për gjysh, por si një djalë i ri i cili nuk i shtrojnë asnjëherë energjit. Kështu që komplimentet e mia. Faleminderit. Edhe të kërkojmë edhe një ndjes që të ndërprerë. Unë uroj sukses, faleminderit që erdhët. Faleminderit. Të dashur miq, ne mbyllëm këtë bisedë shumë të këndshme me rrëmbime minutash për sa i përket stërvitjes. Ishim me Skender Gegan, do të shihemi sërish të mërkurën tjetër në po të njëjtën orë këtu në Ditë e Re edhe në Një Vizitë Tek.